Si ta kuptojmë të dhe si e konfirmoni ose si e kundështoni ju ato akuza që e thonë edhe eksponent dhe drejtues të Partisë Socialiste, për tani që ne që gjithë kuptojmë që aty është opozita është. Po shiko, të gjithë ato persona që janë në protestë janë opozitë me qeverisë sepse nuk protestojnë kundër opozitës. Po them opozita zyrtare, PD, LSI, të tjera tani. Po shiko, ajo është një protestë kundër qeverisë. Dhe është Duzi mos jetë aty në protestë. Unë nuk të imagjinoj dot. Sigurisht që në radhë të parë ne duhet dim që Gazmend Koduzi apo kushdo tjetër që i përket një partie politike në radhë të parë është qytetar. Në radhë të parë është familjar, në radhë të parë është prind. Unë nuk e di, unë jam prind dhe kam i fëmijë vet, kam i çun vet, sepse kam dy fëmijë. Nuk e di çfarë do ndodhte, qoftë do ndodhte larg qoftë diçka fëmijës tim nga policia. Ato gjëra që po ndodhen sot që bëjnë ato fëmijë, ato familja e atij djali, ato janë në dëshpërim të madh sepse atë djalë të vetëm kishin. I u fik familja, u fik dera e tyre. Çfarë do të thojë zoti Rama aty? Nuk e di se si shkon ai atje edhe për pazare shkon. Ku? Tek familje të tyre, është dhe nga gazetari ju e dje për që ka vajtë fshehurazin. Një kryeminist nuk shkon fshehurazin i familjes, sepse shkoi për ngushëllim. Ka vajtë fshehurazin. Herën e dytë, herën e parë ka vajtë për ngushëllim dhe mirë e ka bërë, sepse është traditë e shqiptarit që të shkoj për ngushëllim pavarësisht sepse nuk është ai gjaksi, por është dora e cila ka tërhequr këmbën e atij polici, sepse ai është frymëzuesi i dhunës.